Kanë betur vetëm edhe një javë kohë. 17 shkurti është dita e fundit kur partitë politike duhet të paraqesin emrat e kandidatëve për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Podujevës. Deri me 17 shkurt, subjektet politike pra duhet të paraqesin aplikimin e tyre, si dhe njëkohësisht të paraqesin edhe emrin e kandidatit për kryetar të kësaj komune. E pas këtij procesi, zyra për regjistrim të partive politike dhe certifikim ju shqyrton të gjitha aplikimet nëse janë në pajtueshmëri me ligjin dhe paraqet në KQZ rekomandimin për certifikim ose jo. Më pas rrjedhin afate tjera procedurale të cilat gjithashtu KQZ i ka vendosur. Tërheqja e shortit kjo tashmë gjithashtu është përcaktuar nga KQZ-ja, do të bëhet me datë 2 mars, ndërkaq me një herë pas kësaj, duke filluar nga data 3 mars, subjektet politike dhe kandidatet mund të fillojnë fushatën e tyre zgjedhore, e cila si pas vendimit KQZ-s do të përmbyllet me datë 13 mars. Zgjedhjet e jashtëzakonshme të 15 marsit në Podujev mbahen pas dorëheqjes së kryetarit Agim Veliu, i cili u emërua ministri i punëve të brendshme në qeverinë e Albin Kurtit.